që në orën 4 të mëngjesit ka nisur operacioni kundër kultivimit të bimve narkotike në zonën e Dugagjinit në qarkun e Shkodrës, sa i herën objektivin e forcave të policisë, një tjetër zonë, edhe më e vështirë, ku ja lënë pas helikopterët për të marrë pranë varkat për të përshkuar liçenin e komarit. Shefi i repartit të forcave të ndryrës së shpejtë në Shkodër, Petrika Dumka, gjatë intervistës për mediat, ka folur për vështirësitë e aksionit, por e objektivat e ditës së 7 të këtij operacioni, tepër të rëndësishëm. Këtu jemi në komunën e Temal, fshati i Qerenit. Forcat tona po operojnë në vazhdojnë shërbimin për ditën e 7 të aksionit me bime narkotike. Në këtë zonë të sipër, përmbi 450 metra, janë të mbjella mbi 3.000 rajt, 2.000 analizuar dhe 1.000 sa po vazhdojnë forcat. Në fshatrat e komunës Temal nisin të asgjësuar një nga një parcelat me kanabis, parcelat të cilat prej vitash kishin zënë rënjë, duke përfituar nga indiferenca e shtetit, ndërkohë që plutë e Shkodrës, të mbështetur nga forcat e RNEA dhe ato të ndërhyrjes së shpejtë, kanë kryer edhe asgjësimin e bimve narkotike. Operacionin për ditën sotme ka filluar që në orët e para të mëngjesit, po themi që strukturat e policisë janë nisur që në orën 4 me udhëtimin me ato mjete, kanë arritur në qytetin e Komanit, që aty kanë bërë një udhëtim me varkë prej disa orësh për të arritur në vendet ku kemi informacione se janë kultivuar bimë narkotike. Lartësia e bimëve narkotike arrin nga 60 cm deri në 2 metra ose edhe mos më shumë, po duhet të presim se shikon eksperti kriminalistësh në vendngjarje dhe po kryejnë veprimet hetimore. Gjithashtu oficeri i policisë gjyqësore së bashku me ekspertin kriminalist po fiksojnë të gjitha provat me qëllim që të shkojmë drejt identifikimit të autorëve, dokumentimit ligjor të plotë të ngjarjes. Ndërkohë, lidhur me rezultatet më të fundit të operacionit të kryer në fshatrat e komunës Temal, bëhet me dije se nga veprimet hetimore ka rezultuar se janë asgjësuar rreth 3.880 bim narkotike e dyshuar si kanabis sativa, ndërkohë që operacioni do të vijojë sëri gjatë së jetës deri në asgjësimin e plot të bimës narkotike në komunën e Temalit.